Mirëmbrëma të nderuar miq, mirë se keni ardhur në Glamour Zone edhe këtë premte të bukur. Më shoqëron në limuzinën Autoselvis, një nga reperët e mi të preferuar të vitit 2022-2023. Por ajo që unë dua të theksoj përpara intervistës është që ok, unë kam marrë në pyetje shumë djem, shumë këngëtar, shumë artist edhe reper, por mund t'ju siguroj për diçka. Është reperi më i edukuar që ju mund të keni njohur ndonjëherë. Ron Zaiti, mirëseerdhe. Mirëseerdhe, ta faleminderit shumë. Faleminderit për të na keni këtu. Kënaqësi. Faleminderit për fjalë shumë bukur masore. Është e vërtet, mua më ka bërë shumë përshtypje që kur kemi folur për herë të parë në telefon, ke një lloj edukate që në përgjithësi reperët nuk e kanë. Faleminderit. Si ka nisur 2023-shi për ty? Mashallah. Mashallah. Mashallah, te prekim hunën. Mirë është, super, shumë bukur ja ka nis. E kena alon pas edhe një vetë shumë bukur, 2022-shin. Alo herët është, më ka zhuk për 2023-ën, se alo janori nuk u kry. Po, përgjësi, këtë që kësha me thonë është. Je i knashur. Jam shumë i knashur, ndetë ashtë, po, mashallah. Unë me ty, edhe me talentin tënd, jam njohur nëpërmjet këngës Murder on the Dance Floor, por, një bashkëpunim me Dafina Zeqirin. Është një këngë që numëron mbi 23 milion klikime aktualisht ne po flasim. E priste këtë sukses? Kom prit më kon një hedh shumë i madh, një boom i madh konga. S'po di sa me thonë, është feedback shumë i mirë, arritje shumë e madhe për mu, për Dafinë është pak ma normale, po soj për këtë vetë, sa me jëmë shumë i knasë. Do me thënë, ti e mendoj që do arri 23 milionshen? Jo, nuk është e kumë. Jo, deri atje. Jo, nuk e kumë. Tani, sincerisht po ta them, do të regojsh a shumë hipokrite, po mos ta bëja këtë pyetje, sepse përpara një muaj e gjysmë të gjithë kanë folur për këtë gjë. Hajde. Roni, pse fshive këngën me Semin nga YouTube? Pse e pëshiva anë, me t'ka zhu drejtën, nuk e kom pëshiva anë. Nuk e kom pëshiva anë, e vaj është interpretu keq për Semit. Unë kom qenë pjesë e një labelit, kom qenë pjesë e labelit Money's Music, në cilin nuk jam o pjesë e sojna, tash mo jam veç vetë, funksionaj vetë, vepraj vetë. Si pasoj e heqës kongës për YouTube për rrjeteve sociale në gjithë aspekt, do më thonë gjithë rrjetë social që existen, ka qenë shpia muzikore. Për shkak që edhe nuk jam i kontraktu ma ndaj tyne, edhe nuk marrë pjesë ma në shpinë muzikore më njës. Edhe qëllime nuk e di pse, po arsua, asë arsua nuk e di pse, por vendimi ka qeni vetë drejtues të shtëpisë muzikore Money's Music, Dafinës, ku ka vendosë me i heqë gjitha kongat prej YouTube-it, edhe ashtu ka ndodhë, edhe ajo është interpretu tani edhe në media, edhe në publik, edhe të njerës të tjerë. Është interpretuar si që është thënë, a? Si që është thënë, po. Po, ato nuk është heqë për me, se në nuk posë qasje në ato mas pare heqë. Dhe në është, po në prone shtëpisë muzikore. Në këptu. Për shkak që janë ata të cilët e kanë botë mundshme një projekt tillë. Kështu që pasi që jam ndarë për shtëpisë muzikore, atëherë kanë marrë hopin edhe kanë vazhdu i kanë heqë muzikat prej platformave. Ajo mes teje dhe Semit ka qenë dashuria apo thjesht një lidhje ose njohje? Po flasim vetëm për ndjenjat e tua. Po. Se di, që kësha e për detoja rrëtë kësoj për këti muhabeti, po... Media ka qenë interpretu me qysh ka qenë, kështu që është të pelojna. Së po ndroj kur gjë. Media nuk është interpretuar gjë, së në kam ti kur sëmë me atë meren. Media thjesht ka del një foto juaj e gjatë një festivali. Vetëm kaq. Vetëm kaq. Këtu kanë... Ska interpretuar gjë. Mbyllet. Mbyllet, nuk kam. Po. Mbyllet, nuk kam. Cile nga këngët e tua, ti prisje që të thyen të rekord dhe çuditërisht nuk ndodhje? E kom pos një vibe për Ganxhën, këngën ta preferume.
që kam u kon, kanë me më fillit edhe gjithë publikos që shonë jem të ndje kongën, po nuk është që ka jetë, mas shumë të. Obden, po prapë se prapë jem shumë i knasin edhe me rezultatin e gangjës. Te ke fundit është diçka që ka shku shumë mirë edhe procedura punës edhe klipi edhe konga dolë shumë e bukur edhe qaq. Mjaftëm për mua, po kuptën të ashtë tjerat me rotë. Së bashku me Ronin do të kalim tani në disa kuitse që unë kam përgatitur për të, do t'ja nisim fillimisht me rubrikën Tequila Shots. Do të kthim së bashku disa tequila dhe do të shohim çfarë kemi bërë dhe çfarë nuk kemi bërë. Po gëzuar një herë fillimisht. Gëzuar. Nëse përgjigjesh po, ti thua po, kthem pak gotën e shotit dhe tregon historinë se është jo thjesht tua, jo dhe s'ke histori për treguar. Okay. Roni, a je dashuruar ndonjëherë me dikë dhe nuk ta ka kthyer dashurinë në të njëjtën moment? Jo. Jo? Jo. A ke derdhur ndonjëherë lot për dashurinë? Be honest. Gëzuar. Vesh po kalzej që po kom derë lot për dashuri, çka që është tekst po kalzej ma shumë. Rasti fundit, vetëm rasti fundit. Rasti fundit. I fundit. Është i poshtër. Është i edukuar po i poshtër. A ka patur ndonjë artist që nuk ka pranuar të bashkëpunoj me ty? Pra ti ke bërë ftesën, ndoshta e ka shtyrë, ndoshta të ka thënë jo. Jo, halo, nuk i kom ofertu dikujna, as nuk kom ka ofertu dikujna. Po, pe i onë në stame, halo, kërkojna. Nuk është që i kom ofertu edhe më ka refuzu. I shola së ndodhë. Nuk besoj që do ndodhë. Ke good vibes. Thank you. Tani, me shimi të good vibes, më shikonë nëse dhe më thuaj të drejtën, okej? Okay? A ke nga të smuar ndë një vajz të showbizit dhe ajo nuk të ka këthyrë me të njëtë mënet ose nuk të ka këthyrë për qisha? A e ke nga të smu drejt për drejt, anë rritë të sociale. Skarën si tërthora zi drejt për drejt e ke nga të smuar. Dhe me thënë të ka pëlqyrë. Po, ka ndonë. Edhe këtu s'po ka dhe ku, po ka ndonë. Oron! Modhe në minutajin e emisionit rubrikën në gjitha. Okej, okay, e Shqipëris apo e Kosovës? Nuk do të mos me shumë. E Shqipëris. Edhe nuk ta këthëm me të një të monedë mbetët miq? Po. Po, jeni miq sot? Po, po, miq. Okej, okej. A je penduar për ndonjë veprim që mund të kesh bërë në gjendje të dehur? Jo, s'po folë. Si gënjen, e di si gënjen apo jo? Jo, se me bëmja njës, me kalëzu që jam mu i pit, mesën pa folë për emision. Tregoje, vetëm një teke. Okej, okay, njëm shumë i drejtë për drejtë. Po. Po të kalëzu. Pjeshmanë si këmë ra, se vetëm, karakteri jam është i tjilë, tipi i tjilë, po shpesh di kur të dehna, kur të pina, nuk kam rezerva, edhe dimit i thonë sene, direkt bam, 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 të pëlqej, prekësh, të prekësh, e më ka ndodhë shumë shpesh me njerëz. Dhe më thonë një tregu njerëzve që qështu je për shamu, dhe se qëto e bënë, dhe se mu prekë edhe... Ti gja, unë them, bëjmë një ndales të vogël të lokali, të ora, pim gjysëmore dhe rikthehemi në intervistë si thua. Se deri tani po ta them dot emrin. Ndore që na s'do, po më duket edhe pak që na mja nis me fol shumë. Po gëzuar një herë. A ke konsumuar ndonjëherë lëndë narkotike? Po. Pa cenzurë, po thon po. Je e kam ganja. Mos të banalizoj emrin. E kam kështu favorite. Të pëlqen akoma? Më pëlqen akoma, edhe kështu vibe rote shumë, të nëse dhe duhet me hinë trep të shka. Kështu që e kom that's cut. Êshtë e jotja jo? Êshtë e jame. A të ka ndodhur ndë një herë, ndë një incident, gjatë në një performanca? Kërëmi qenë me një klab në Prishtinë, edhe vëcëshëm afrunat e skena komplet, për mu bugati me dalë me hypë me performu. Edhe unë isha mbet pak ma mrapa. Ta është kanë hypë komplet ekipa në binë edhe jenë pozicionu se cili, unë kom nëjtë pak ma poshtë. Në veç mas që mos mu vrejt njerë kur da një skenë. Edhe
Ta ma në merë më prezentan, mu bënë i zhurën, bënë ronin, pa për në marë me hypë të naltë, dhe vishë nalit, sigurimi ma bënë, tap, ku për shkanë, edhe une, po lë qëram jam ishë se ka me hypë me kënu, ma vike, ik, më shtike në poshtë. E vishë që kom kesh shumë, abë, përse kom marë shumë e sportivitet, vishë që ajo kon incident, vishë ka... Si u marë vishë që hype në skenë? Ai menaxheri mbrapa ka qenë edhe vishë ka të rejke, ka bu... Jemë lëshaja rrugën njerët se net. Që e kom rosti ma funny në herë që e kom për YouTube. A të ka provokuar ndë një herë ndë një kolegë, pra, ka tentuar të nëzisi shërë? Shërë jo. Edhe për kënë s'po kalëzaj, s'po du me përmenë, mm-hmm. Po edhe këtu kemi qenë me një mbramje, ku kemi pas me performu, mm-hmm. Ku nështë edhe nuk ka qenë heqë që limit t'il, po të pak të nëne ka marrë pak një reagim prej dikujna, pak ma kërcnus, ndaj me e me thonë, jo, kështu me Jo drejt për drejt. Jo drejt për drejt kërcnus, po pak si shako, pak si kërcnus, pak si spodija. Me thumba. Var, me thumba, po. E, i vetëmi herë, ka qenë qëtarë. Për kënë s'po kalëzaj, veç, po, gëzuar okay. Edhe kërë, se kalëzuar ostri. Gëzuar. Një rast të supozuar, oke? Okay? A do pranoje ti që t'kaloje jetën me një femër që nuk e do në këmbim të një karriere shumë të sukseshme, ndoshta ndërkombëtare. Pra vjen CEO i shtëpisë diskografike dhe të thotë, vajza ime të do ty, po unë e di që ti nuk e do vajzën time. Martu me vajzën time dhe unë siguroj sukses ndërkombëtar. Çfarë do bëje? Ju, nuk e shoh vetëm deri në atë. Roni jo apo do ta mbyllë njëse? Hm? Jo, apo do ta mbyllë njëse? Jo, se s'të mbyllë syve në njëse, se jo, jo. Ma, jem shumë i knoqen edhe me rahat i temen. Më thonë, nëse nuk ndi në rahat, kur gjë nuk më shkanë mirë. Në momentin që ndi në rahat, atëherë jam good to go, floating. A do ta falje të rahat tim? Po një person, një femër që ti e do Qura, një qëtë zemër? Nuk di me të thonë, se nuk më ka ndodhë kur. Mm-hmm. Nuk di me thonë se nuk më ka ndodhë me më të rathu dikush kur. Sidomos femë e kam fjallin. Kështu që nuk po di që amë të përgjishë në këtë rast. Po Mendoj besoj, se besoj që nëse e kësha doshtë për një me, edhe nëse kësha, e kësha gjithë vegzën arsyën më të vogël, nështë Së po thëmë as jo, as po, po isha me ndu. A vëdin varët për situatës. Po nuk ka që më ka ndonë në erë, kështë që së po thëmë as... Më në fund po, me erdhe në limuzin një djallë që nuk thotë jo direkt me të parëm, po do me ndoj. Bravo të qoftë për këto. Atë ka ndodhur që, okej, okay, nuk të ka trahtuar. E dashura, ishe dashura, e gjatë jetës tënde, po ti ta kesh kapur matë disa mesazhe në telefon, ose duke flirtuar me dikë tjetër, ose diçka që ty nuk të ka pëlqyer. Që aty e shkon pak problem. If you're willing to be stable or cool me mu, you don't need to chat with anyone else. Dhe? Të ka ndodhur të kapësh pak mat? Ka ndodhur me nëjë eks, po ka ndodhur me nëjë eks, po jo me tradhti, o këtë nëjë ngucje, nëjë ngacmim që shto po nëjë sen. Si reagove? Numër një, më rullat. Numër dhe folim që ta shtë dhe pak. Numër tre, dy orë, tri në telefon. Dhe? Kom reagu keq, obviously. Jo mirë. Dhen, pa... Okej, okay, keq po po ndat? Jo për qatë arsye, arsye tjera, po po. Po. A ke kërkuar ndonjëherë falje dhe më pas i penduar? Jo. Jo. Jo, okay. Jo, nuk më ka ndodhur. Rënd dhe pyetja fundit në këtë rubrik. A e dashuruar ndonjëherë me personin e gabuar? Po. Po. Do të po, kisha dhënë po. Po. Pse ishte i gabuar ai person? Toksiciteti. Ajo, nga ana saj. Po. Toksik, dhe në që të thujnë dashnia ti më shelë sytë pa. Komplet. E, pa kalu një ku caktu me një njëri me dikën, mm-hmm. Su në guptën që forë është që në fillimet janë gjithë mira, mjallë ta thujnë gjithë është në fillim. Ta një mas një ku e vrinë, fillën vishme të na thujnë mi ndollë dhia. Edhe që ato e kom po që dhe në vish i bëjdëm vetës me vazhdu në qëtë hezë, në qëtë ritëm, kështë që
sepret. Me sa kuptoj, ti e natyrë shumë chill, toksiciteti sikur nuk rri mirë me ty. Heq. Jo. Zero. Nuk përputhet me. Fare. Heq, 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 heq. Së bashku me Ronin do të kalim tani në një quiz që un kam përgatitur për të, dhe titullohet Cili nga kolegët. Ne do të ndjekim stilin dhe do të rikthehemi sërish në glamour. Roni e ka marrë me një pozitivitet dhe me një sportivitet të paparë këtë quiz, që përgjithsisht artistët stepen një çik në fillim, kështu që më duket se fillimi mbar gjysma e punës. Cili nga kolegët e tu, unë do të të bëj një pyetje dhe ti do më thuash emrin e kolegut së bashku me rastin. Okay. Cili nga kolegët e tu është pak më i bezdisshëm se të tjerat? Nu, Cili nga kolegët është më si profesor? No disrespect, po për shkak të sukseset, po thëmë, dë viteve të kalume, ose dë viteve me kse, që është ndëgju pak, ma pak, kësha thonë Gjiko, nuk kam kur gjë me të kur. Gjiko, është më si profesor. Flet si artist, apo si karakter si person? Në botën e artit, e kam fjallin si muzician, për momentin është pak, ma pak, që ndëgju, personalisht nuk është që e kom dëgjuar shumë të kriju vepra muzikore viteve të fundit. Kështu që kisha thonë Gjiko. Cili nga kolegët të ka lënë shije të hidhur në takimin e parë? Shije të idh, më ka lënë që nuk është çashtu, po për takim të parë më ka lënë Buta. Është pak, më ka dukur që është pak më ose pak më si distancuar, po jo, nuk është i tillë. Më vesh dhe të afrohesh, dhe të kontakton me të. Edhe me të nuk që kom pas shumë raport, po deri te kontakti i parë, më ka duk pak më i thatë, pak më i ftoft, pak më anë i knej. Kur afrohesh, kur fillon vesh me bo muhabet me të, e vërtetova të kundër tëmë, po mase vesh ke pyetja. Okej, okay, vetëm takimi i parë, do me thëmë, ka qenë i tillë. Me cilin artist nuk do të bashkëpunoj as për 100.000 euro? Shqiptar flasën. Vjen menaxhmenti i ti, po, dhe të thotë, Ron, ja ku i ke 100.000 euro. Dhe ti thua më vjen keq, por jo. E kisha klasifiku veten si muzik argëtuese moderne e gjeneratave të reja. Kështu që kisha thonë ashta me dikën që kënën në stilit të zhondrit muzikës Tallava. Një emër. Mandini Shtulla. Ha? Si e thotë. Edhe ajo vetë pse është komplet zhanër tjetër muzikor, se ju që në që. Për cili nga kolegët ke ndërruar rrugën kur e ke parë? Pra nuk e dashur t'i flasësh, ke dashur t'a evitosh. U, sa pas ka nduke se e kte u kotën. Pas nga rasisë. S'ka ndodhur? Nuk më ka ndodhur, kur jo. Cili nga kolegët ka zhurmën më të madhe se punën? Sigur da i kisha marrë në emision, mos isha lodhur fare me këto pyetje, vetëm për këtë reagim. Kush është u përfol shumë, pa bo shumë punë të madhe, kisha thonë Letri. Jo, tashtë jo pse bën diska të keqe edhe ose se bën punën që shduhet edhe ec, po pak ma pak, është ma easy, abden, ma pak punë, shumë zhura. Po se ka mundësi? Ec Letri. Cili nga artistët blen klikime dhe ti e di këto? Nuk e di për kërkën që blen. U si i di ti? I di unë, nuk i di ti. Blerja klikimeve shkon shumë mënyra. Direkt me ble, I don't think it's fine. Blen views. That's personalisht not. If you boost, nëse bën sponsora, bën këse. Blen klikime? Jo, nuk e di kërkën që blen. Zdia? Nuk e di kërkën që blen. Sekreti juaj është i sigurt me ne. Gëzuar.
Cili nga kolegët e tu do të bënte gjithçka për famë? Si po ndihesh deri tani? Unë më lina shumë mirë. Okej. Më donë shumë rahat jam. Dhe që të kryt është 1000 km në orë, dhe më shku se po me nohna, po du me gjithë dikën, me donë përgjigje, gjithë qysh. Në industrinë tonë ka shumë sana. Ka shumë njerës, ka shumë artista. Nuk e di kush specifik, po besoj që ka kështë që bujnë. Oke. Cili nga artistët, ta ka këthyrë shpinën kur ti ke patur nevojë për të? Artistët, a? Asë një, se që kom lypë ndimë, ose kom lypë diqka piti kënë e me. Kështë që s'kisha thonë që ne kush ma ka këthyrë shpinën qatë mirë, edhe e të cekëm edhe ma herët, po ju, kërkosh, dhe më thonë, nuk ja kom lypë dikona që me më thonë ju, se me ma këthyrë shpinën, kështë që në besi me asë kush. Cili nga kolegët, ti ke besim që do të të gjëndej në ditën tënde më të vështirë? Vetë vetë, ja. Për që ake përgjigje. Cili nga artistët, ti je shumë i sigurt që do t'ja jep të numrin tënd të telefonit, fansës tënde më të çmendur, edhe nëse ai do t'a dinte që ti je në një lidhje? Allen, e zdi, a keni a e një, Allenin është në doppelganger që e kom bu një projekt me të Drop Top e Kuamrin. Besoj që aj më kesh shqit numërin që shtu, më kesh gëllon folj, më kesh merë në knashtë. Gotësa të shme dini ku të drejtojni. Dhe pyetja e fundit në këtë quiz. Cili nga kolegët, di sekretet të tua, pra jo gjitha, për ndoshta disa. Di më shumë se të tjerët. E vetë mja kolege ose kolegë që kom punu me ta në vitet e të kalume. Oke. Gëzuar për ta. Së bashku me Ronin, do të kalim tani në rubrikën tuajt preferuar, si që është pyetje hot, do të shojmë nëse do të ha disa speca Roni, apo jo është bërgati. Pyeti, te këshyri ma bo kojnë a ju. Shojmë nëse do qaj, apo jo, specat janë tritolli, ja thashe dhe këtë, ne do të ndjekim siglën, vazhdim gjyron tonë me limuzin, dhe rikëthemi sërish në glamour. Tani, rubrika pyetje hot. Pyetje hot, vetëm në orat një. Erdhëm prap në ekranet tuaja me Ronin, të cilin po mendoj që ta marrë për siglat e glamurit. Kur i lexon ato, kur i thot disa emra, si e the, glamur... Glamur zon. Në orat një. Në orat një. Zote... Premte. Gjitho të premte, në ora njës. Ora TV, palë. Në do të martin letëzër. Voiceover. Voiceover. Booking. E dina ta është këna gjithë edhe një zorë radiofonik. Realisht. Thank you. Lartë. Pyetjet hot. Unë të bëj pyetjet më të forta, më të sikletshme, e të tjere, e të tjere. Dhe nëse ti përgjigjesh pëton, nëse nuk përgjigjesh, has pecin. Por i dashuroni në ndryshim nga rubrika Tequila Shots, që ti refuzove të më thoje disa emra, këtu kemi emër, mbi emër, gjithë shka që të kërkohet, nëse nuk thua detajnë më të vogël. Shohim njërë si shkon situata? A di shola, po më i me gjithë emra. E të ndajmë. Se po më duket me qato se i kam putë mirë. Nuk i kem mirë, më besa, nuk i kem mirë. Ke folur në intervista të shumë të që t'i ke dhënë, ke folur për mardhënin e mirë me Dafina Ziqirin, por unë personalisht nuk të kam dëgjuar të përmëndësh DJ Geek, edhe pse keni dhe një bashkëpunim dhe është publikuar gjatë verës. Po. Pse? Kësha thonë që këm veç një projekt me Geek, në fakt dy projekte i këm me DJ Geek. Êshtë të vërtet që nuk e kom përmend shumë, po ku më kërë mundësia kom përmend veç, se projektin që e kom posë që e përmend a Ganxhen me është featuring DJ Geek, edhe bëne për mu është edhe është projekti DJ Geek i Pistina. Pse nuk e kom përmend, nuk kom karësis. Pra si keni marrë dhënjat? Mirë. Mirë, oke. Cheers. Cile nga vajzat të showbizit duaj e mërë këtu?
është më josh se nga ato që ti ke takuar? Në përgjësi. Apo dhe nëveç këngëtore... Në përgjësi, në përgjësi. Po. Po, mjafton tjetë figurë publike. Ester Gullu? Ja. Cheers. Cheers. Po, ma bënë qefin që mos të bëjë pyetje si kleçme. Tu dridhë në pi tutës të specave, specat e kush. Në sezonin e 5 të Glamour Zone, do të të marrë ti është bashkë prezentues. Si thua? Cheers edhe për këto. Cheers. Yes. Do marrë një limuzin super të madhe. Pak ma i gjonëmish. Po, po. Për një 94 që e më një gjotë. Me mujtë më shtre pak. Cile është gjëja më lichme që ti ke bërë gjatë jetës tënde dhe ndoshta të kanë arrestuar? Më lichme. Pa lichme. E pa lichme. E thashe lichme apo pa lichme? E lichme. Yes. Cile është gjëja më pa lichme që ti ke bërë gjatë jetës tënde dhe ndoshta të kanë arrestuar? Ndoshta e ke provuar ndjesin e prangave? Po, e kom... S'po du s'bat! Tuaj, tuaj sa të duash këtu se kur përfshihet shteti nuk kërkoj detaje. Po, kom qenë pronga, kom qenë për... nuk u kon... E përmenem ganjër, that's my thing. Kom rastis në zotërin Polic, me gjona jo dura edhe aty. Ka që jenë sani ma i palit shumë në shta najherë. Po mirë, që... më falë një pyetje. Gjërat jo të lishme sa për vete, apo sa për të gjithë? No, ajo është endalu me ligjeresht konsumimi një substancë. Po, e kom pas me vete, dhe me thonë edhe kom qëllu. Kom hasë në palit, ku edhe më kam bu kontrol, edhe ku që aty edhe kom hasë në pronga, e djerë në stacion policisë kom përfu. Aqë? Aqë. Ishte sasi... E mjaftueshme për përdorim personal, me vogël. Për ty, vetëm sa për veten. Cili është vendimi më i keq që ke marrë në jetë? Unë e kam qef shumë aviacionën e kam qef. E kisha konsideru vendimin më të keq që e kam marrë që si kam hi drejtimit nështëta me studiuve aviacionën. Që edhe nështë asë shakon këto ku jam sët, përshkak që kom hi edhe kom hëllumtu në shumë forume, në shumë rjetë, në shumë sene, që ka vynë qyshe tek, që ka kërkuvet për qa drejtim, po e kësha thonë që ato, e kësha konsideru si vendimin më të keqë, e kom morë nërë, mos me vazhdu drejtimin e aviacionit. Edhe përshkak që nuk jena ku, na kushtet e Kosovë, Shqipëri, në rajen nuk na ofrojnë mundësi për me studiu aviacionin, po që ato kshat e kësha konsideru ma të keqe në janë. Dë dojë të ishe pilot? Po mirë, e diti që nëse... Najrë po rrina në stop. Ato do thoja. E diti që nëse do ndishe këtë pasion, nuk do mund të pje dot marihuana? E di. Këtë zgjidhje. Këtë zgjidhje. E kom bo zidhën të. E kom... Por rri fly ndryshe. Por rri najrë ndryshe. Porin ajer ndryshe. Nga jeta jote private, sa herë dashuruar ti? Gjatë gjithë jetës tënde. Mu dashuru the right person. Bam. Është Bisnia. Okej. Okay. Kështu që po thonë Bisnia. Vetëm një herë. Je dashuruar në një herë me shikim të parë? Ja. Okej. Okay. Bullshit. Sorry. Rone, për momentin, jene një lidhja. Do e hajnë, duket. Jo. Po, mirë. Po, du me provu. Oke. Jo se s'do të përgjigjet. Po, thjesht do që të provoj këtë. Oke. Po, du me provu specin. Jo se s'po du me përgjigjet. Se s'ka në një gjë, po. Mi livdun edhe stafi të hi derës. Të rompa atje. Po. Tha, njën do speca shumë të mira në limuzin. Do shme provu gjithë qyrë. Ska të mirë janë këtë security të televizionet. Shishishi si mërë dvoglë një ore. Ku jetë ti? Zgele vetë, pro. Ja, prit me që do të zgjedhë vetë, do zgjedhë një të vogë, Lisa. Po të vogë një kështë e morë vetë. E disë shifë që krasohet. E a du në krejt në ongëra?
kujdesa. Po zoti më. Gjithmonë se kam ansës të vështash të atë. Cheers. Cheers. Aq. Ma jep mua, nuk ka guxim ta vështoj, ha? Njeria. Tabasco? Worse. Zarro. E kalo dhe posht? Mos e kalo posht i dhe këtu jetë. E qufa. E zban. Nuk jam në regull. Dua ta lë limuzinën me njërë. Dua ta lë. Më moshën si të lakë pak, a? Qik pa, pak, për nuk qave. Miro, miro. Mua më kam bërë shumë pyetje të rëngë këtu që të në drejtën, sa unë ta kam fituar imunitetën, nësë në delë, asë lotë nga se nësë një qërë për sotën. Atëse kam më nga buë edhe një pyetje që kemi hongër. Po më dhamë, ona e majtë e gujës. Po më dhamë. Shkojmë. Shkojmë. Fle dot. Po më duket. Ha që po provu? Po provu. Do me thënë, ta marim një shëmbull. Nëse unë do të të bëja ty tani, pyetjen më ekstreme në botë, do përgjigjesh apo do haje edhe një tjetër? Vore që është. Vore të kërë që. Po më duket. Guta pak. Edhe do foli pak në atë rojën e veteran pak ka dhvise. Ka ndaj. Ka ndruar turnë në e sa të varojnë. Unë e fshilë atë mërë. Se do të mos qërë, lo. Mos. Peripecia me madhe që të ka ndodhur gjatë një lidhja. Pritë. Pritë një lidhje tani. Ma e qëdetshme, ma akord, që jam një në kështo, jo akord, po që jam një në siglat. Kërë e këmë taku prënte në doshkës. Pse nuk e ndjerë mirë? Zdihë që marë të vete? Jo se shumë ndjerë mirë, veç është siglat në vete. Ndarja më e keqe që ke patur në jetë. A mos e hata një setë e prëmë, po të ashtë dytën. Oho. Si ndonë me herë kështë me dika. Po mënej, me dhunë jo, kur. Okej, po, ndoshta me zënka, ndoshta në formë dramatike. Po ndorje... Të ke që s'ko ndorje të mirë, apo këtën automatikisht... Nuk kam ndarje të mirë, të betonë. Ndahe me një pozitivitet që ti nuk ja ke i denë. Për vete, po... Për të dyja rastet. A, për të dyja rastet. Për të dyja rastet. Dhe kam një respekt që unë t'i bje telefonit tani dhe t'kem një problem më përgjigje në sekundë. Oke. Kështë që ndarje të mira ka. Së më ka ndodhë. Nuk t'ka ndodhërë. Më personalisht jo. Roni, cilat janë tre prapaskena të showbizit shqiptarë për të cilat ti nuk e folur dherë më sotë? Që s'ko më folë, une shumë sanët i marë pozitivisht. Edhe kësha thonë për prapaskenat e showbizit, kësha thonë që it's very fun, nëse i ki qëtë. Êshtë shumë gazmore. Êshtë shumë, nëse e bënë me pasion, e shian, apo dhe me knoqë që është në punën që e bënë. Ko shumë miqë. Ko shumë njerës të mirë, në botë ko edhe të kësi edhe të mirë, po e kësha cilësu, e kësha klasifiku ma shumë njerës të mirë, për gjithë kolikt, edhe... Gjithë shka bëhet për show, në showbiz. Gjithë shka? Gjithë shka bëhet për show. Ta është kofsh bekteshe me rrash, qysh dushë, cilë e ka të sesh, qysh dushë. Së po përmëndim e mra, jemi njerës të mirë. Jena njerës shumë. Me shpirë të mordë. Kjo është pyetja e fundit në rubrikën pyetja hot. Cilat janë tre karakteristikat e femrës të ndë ideale? Këte kam bërë shërbet, këshu që ta kalosh.
Të jetë shumë amël, goj amël thojnë ana. E shkat. Edhe të jetë shumë e afërt. Qysh me thonë? E dashur. E dashur, po. Okay. Tani që po flisni, më erdhi në mendje një pyetje. Dhe pranojnë sfidën? Dhe pastaj, ne bëm marrëveshje bashkë, ti mund të më bësh mua tre pyetje që të më vësh në siklet dhe unë ndoshta mund të has pecin. Se i thash Ronit që unë kam fituar imunitet. Ha, do të këshirë në imunitetin e sërë. Përveç, vajzës që ne përmëndëm pak më parë, mos të ripërmëndim. Ke patur në njëherë lidhje me vajzë tjetër të showbizit? Jo. Jo? Jo. Ok. Jo. E kalem e sukses? Shfrytëzoje rastin se të erdhi dita. Qëllëm pe i kolegeve tua që është në po njëtën drejtimin tënë, e kështë ullë në vendin tënë pa minutë dhe. Në vendin tënë? Zdo me thonë që është ma e mirë, ma e keqë, nuk për klasifikoj në për cilësej. Jo, ta them sincerisht, të betonë për këtë. Dolja këdo që mund të abënte më mirë se unë këtë punë ose mund t'i afroj. Jo se vajzat nuk e bëjmë, po unë e kam ndrysh afrimitetin me tëftuarit, nga sa e kanë ato, unë i bëj pyetje shumë të sikleqme, sa mund t'i bëjnë emision, po me një të qeshur. Dhe me thënë, nëse do t'a bëni këtë gjë, dhe alura e që nesë. Që shënë gjë. E kuptove. Ama të vinë ëmbël. Po. Të vinë pak me pozitivitet. Jas, këj 100% me pozitivitet. Ok, pyetje e dytë. Më bëjtë e hasë specin, me ndo sa të duash, më bëjtë e hasë specin. Që më të vetë? Êshtë e vështirë puna ima. I kam bërë 25 pyetje unë këtit. Tre me zi po i gjenë. Êshtë me nëzi tres, po dofë me menu. Më pështetë dhe me menu. Qëllëm për i kolegët e tua në Ora News. Majë bestësme. Unë nuk është se mbaj mardhënje me kolegët, do me thënë respektohemi, po nuk është se mbaj ma të mardhënje po dalim, ose po i telefonojmë njëra tjetërës, ose kemi një shqetsim, jo, ne kemi një mardhënje që ka një problem këtu, unë drejtojmë të drejtoresha e përgjithshme dhe zgjidha jo. Oke, do me thënë në raporti ku ka profesional, oke. Kur të shfrytëzosh dhe opcionin e tre, do të themu më pyetjen më cikleqme që unë ta bërë aty dhe unë së do t'isha përgjigjur kur. Ti ma bone më njëve të? Unë ta bërë. Ta bërë atë një nga funde. Qa ke? S'po ma të startëm? I, unë ta them tani. S'thuet ajo. S'thuet ajo. Për t'i digësht dhe tre opcione, do t'a tregoj unë pyetjen. Që unë t'u t'a bëra. Ti vesh ma ke bojë që t'pyetjen e rështasht. T'a bëra këtë pyetje, t'a bëra dhe nga funde. Te këtë i trokën e rështasht, pret. Dërzoesh? Dërzona. Dërzoesh? Dërzona. Oke, ti i dojë që pyetje. Nuk është punë e letë. Nuk është punë e letë, që bënë ti. Ma besove. Nuk është punë e letë. Ta dhe mund pyetjen. Me cilin nga djemë të showbizit, me emër ke patur një lidhje ose një flirt dhe do e tregosht të për herë të parë. Usë disha përgjish kur kësa e pyte. Atë pyta? Atë pyta? Po, visë të më fra, ke pos në herë lidhje me në showbizit. Pa, e ti mund të nabim, këtë pyte ose regulloj e bukur. Ose kush nga djemë të showbizit të ka nga cëmuar së fundë, misë të ata një afë për java, ku këta në qundi. O, zëti madhe, o zëti madhe, me dhe qërëm në dhe djekst ku mongër. E dhe ta është të mbjën të varë që e tu, ta është gjithë shyshe. E dhe ta. Vëlla pyte e rratë Coca-Cola. Në tabu a, ju së këta për. Më djekëm pyte. Po u dojgjë. U dojgjë. U dojgjë. Thank you. Unë shpëtova nga speci, do dalim nga rubrika pyetja hot. Kujtë si fundit, me Ronin së po kalon dhe rritani. Nëzat. Nëzat. Halon nëzat, kush. Po mirë, mirë, shëta. Kujtësin e fundit titulohet: do të bashkëpunoja, do të kaloja një natë, ose do të martohesha. Jam vetëm tre opcione. Unë do të të them tre vajza. Hajde. Të showbizit shqiptar. Dhe ti do zgjedhësh se cilën për këto opcion. Ok? Ok. Melinda, Tajna, Rina Balaj. Do bashkëpunoja, do kaloja thjesht një natë,
Le do martohesha. Do kalohesha një natë me... Me Linda Ademin. Okej. Okay. Okej. Okay. Do bashkëpunoja me Tajnën. Mhm. Edhe do martohesha me Rina Bali. Okej. Era e strefi, nora e strefi, durata dora. Do t'a kaloja një natë me... Durata dorën. Mm-hmm. Do bashkëpunoja me Erën. Mm-hmm. Do martohesha me Norën. Okej, okay, dhe unë që mendoja që ky quiz do ishte i vështirë se kleshim për onin, këtë e kaloj më kollaj. Elvana Gjata, Bora Zemani, Semija Upaj. Okej. Okay. Sa do me më vra në këto momente. Vetë në vëti. kësha bashkëpunu me Semija Upaj. Mm-hmm. Kësha kalu një natë me Bora Zemanin, edhe isha martu me Elvana Gjatën. Po shpresoja shumë që ta bëj këtë zgjedhje, se në mbasi martu është bën bashkëpunim asa duash pastaj. Ta në rahati. Bravo, Arlan, në shkënjën. Thank you. Dhe fundit. Kida, Loredana, Ester Bylyku. Më shëgutëm. Kujtës në si. Më shakotë. Se shakotë, pak marë. Ta një bëjmë misteriosi, jemi këtu për ndaj. Ato i kemi andej. Kisha bo bashkone me Loredanën. Okej. Okay. Kisha kalu një natë me Kidën. Kisha martu me Esterën. Ja. Shkum. Okej, okay, shkum. Për ta mbyllur sa më bukur. Prishat fola. Prishat fola. Arrestimi fola. Këngët fola. Kujtësat i bëra. Yes. Artistët i përmënda. Yes. Martesa ceremonia mbaroj. U kry. U kry. Kana gjesë, dorës ma këtë që ka posë. Gati gjitha. Yes. Pa më rak se unë kam kontakte sa duash me sponsorizim. Unë kry. Mbaroj dhe ajo pun. Ma hek e gojlin më të mollë. Na kam vetur vetëm një gjë. Hajde. Të na këndosh live. Gjë. Po, I love okay. singing. Okay. Yes, edhe... Këngën që ti do më shumë. Pit mi ame? Pa, tua. E kësha kënu kongën e fundit që e kom publiku me Redonin. Okej. Okay. Yes. Është reptur, edhe pak ma let me këndu që të papa isi pasane. Kështu që shkujmë. Është pjesë rap, dhe me thonë. 3, 2, 1, let's go! Vistemen e foli haver, ja, e temen kërkursën e mer, ja, time në që nuk ofer, ja, një në të tjera në qanxer, ja, unë me top po du mu lis, pake me vetin jeans, unë me top po du mu lis, pake me vetin jeans. We sipping on promethazine, sprojtën në përzim e lin, we living dirty na mean, po dripit e qofa o clean, ja, vrum vrum ja, hapen e kup kup ja, what do you mean, folin të veshë po sa nuk pini, ja, Louis, Fendi, cila ke ma trendi, ki kartelën dil qëtit në every store, Dior, Swaggy, Trippy, në veti, smoking weed, moody, nuk du me fol. Tra. Ki një duar të rokitje njerë serioze. Thank you, thank you. Për mua ka qenë shumë knesi që ishi i ftuar në Glamour. Faleminderit shumë edhe njerë, po të thamë që na ke ftu. Knesi. Këm kalu shumë mirë. Edhe unë. Dhe na knaq. Edhe unë. Edhe nuk ka të rosh guha pak pej tequila. Pej specit, mas shumë ti. Prej specit? E sigur që nuk do të arrosh kur këtë emision vetëm nga ai. Se du më këthuj që to edhe një herë me përjetu që atë një korma.
Unë të rëshmë suksese edhe di që do kesh, sepse je shumë i talentuar. Faleminderit shumë, Ester. Njështë. Ka qenë kjo gjithçka e përgatitur për mbrëmjen e sotme, ka qenë i ftuar në limuzinën e glamurit Ronzeti, një nga reperët më të talentuar, më të preferuar dhe sigurisht edhe më të klikuarit në YouTube dhe rrjetet e tjera sociale. Dua të përfitoj nga rasti të falenderoj katër sponsorët e emisionit Glamour Zone. Faleminderit Spitalit Santa Plus, i cili ndodhet në rrethrotullimin e Zogut të Zi, ai përbëhet nga një staf i kualifikuar mjekësh turq dhe shqiptar, të cilët do të gjenden pranë jush 24/7, jo vetëm për ndërhyrje që ju keni në aspektin estetik, por për gjithçka, për çdo problem shëndetësor që ju do të keni drejtuani më njëherë tek Santa Plus. Dua të falenderoj kompaninë Taxi Lux, kompania më e shpejtë e taksive në Shqipëri, për gjithë ju që telefononi drejt Taxi Luxit në numrin që gjeni në Google. Do të përfitoni 20% ullje brenda për brenda Tiranës, ndërsa në udhëtimet jashtë Tirane ka tarifa fikse më të mira dhe më të ultat. Faleminderit edhe Autoselvia për limuzinën që sjell në Korekord në ambientet e radio televizionit Ora. Autoselvia ndodhet në autostradën Tiranë-Durrës. Do gjeni atje jo vetëm këtë limuzinë dhe pesë të tjera të cilat mund t'i merrni me qira, por edhe makinat të cilat sapo vinë nga Gjermania me çmimet më të mira dhe më konkurruese në treg. Keni edhe makina të viteve të fundit, kështu që përfitoni nga super oferta të Autoselvis për vitin 2023. Dhe në përfundim faleminderit Russian House of Beauty, qendra estetikës, e cila ndodhet në rrugën Marko Boçari. Gjeni atje një staf të kualifikuar vajzash, të cilat janë diplomuar në Rusi, stafi përbëhet nga vajza ruse dhe shqiptare, të cilat aplikojnë teknikat më të fundit ruse. Edhe unë personalisht të gjitha shërbimet i bëj vetëm tek Russian House of Beauty, kështu që vajza nxitoni më një herë të kaloni tek Russian. Bash do të ritakohemi sërish të premten e ardhshme, ora 22:30, ju gjen gjithnjë në radio televizionin Ora me emisionin Glamour Zone. Deri atëherë, ju duam fort, ju puthim me një fundjavë të mbar. Në pafshëm. (Laughs)